Comunque, gjithsesi, nuk mban erë në duar, në fjok, parfumi, nuk sfumohet dhe zbehet nga kjo. E pa, kuptoj, e shumë mirë, ka dhe shije të mirë. Nga kja. E mira, mira, mirë, se pje ugo, dhe. E ra qenë, më vjen mirë, mëzuri mua, budalik. Mëzuri mua, ja, dora ime, 20 kremra të i vuja. Jo, nuk është, e ra qenë, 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 për ty, për ty, se nikotin. Ka që material për imitim. Jo, unë të da mojnë shtetë. E di pse? Nga që ke dëgju të tjere që flasin për mua. Kur ke qenë jashtë, ke dëgjuar të tjere edhe ke kryu këtë gjenë antipatishe. Pra daj nuk duhet të avant këtë, pra daj nuk e nga më zashtë, nuk duhet të avant këtë mendim. Ashtë! E vërtit, ashtë e gënë? Nuk e di si e shifni ju, po shikojeni si të doni. Dhe ai është i fiksuar përveç se ka një lokal të vetën që e ka në shisha bar, shisha. Ai është i vajë vetë çalli fiksime. Dhe ai kudo që shkon do shisha. Mbasi, ashtu që ti garë sigurisht. Jo, pra jo. Ai ka Jul Deda çka ke bë. E ka fiksim. Po. O bo bo. Çfarë shjo më? E ngjyrë. Klevi, stop. Plant siç kenë ti. Edhe ne femrat i kemi. Po ky vaji. Është i Diamond, nuk e kisha, vjen si na Joli, Joli ta. Shumë mirë. Mhm. Po shperla jo është kreve. Diva, di ku diom se çash më. Po një stran Prishtinë sot ku është atë bin vaj me bull njëherë, si si fillim pas. Bravo. Un vdes për vaj Joli, krip buk diaf. Jo pra jo, me aqeta se ke provu. Jo, jo. Jo, pak më vonë, pak më vonë se po pikëm. Se do se ka do Juli. Në, si? Nuk janë se ka bërë Juli. E ditë lutëm regulloj flokët nga në jetë e djatë. Uli, se më bezdi si mua. Bezdi si ajo, më pjeni me... Jo, i frynë që. Këte, jo ande. Ajo është të... Dhe mas në lini vet Në një në në vjen në me Kushe këtë do? Në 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 Ajo është tem që ende dhe Ilja, ajo që kënon një e kam pas, i kam një 5-6 Jo, se shaja Ajo e këndon? Jo, se këndon ajo, e këndon Ma thash par meritoni e emrin, po së pa me men Për e nëzik shumë? Se di, unë shumë nëzijem, përplasu këtu, përplasu aty, i shofë në për këra e kofshe, Allah në rruj. Shë? Marë që nga bugaj edhe. E nuk mikin, për 2-3 javë. Që, a kuptan? Ose është një teori tjetër, ku ke nëzimi e në për... Si? Po s'ta them se ti ke frikë. Qa është ajo? Asgjë. Në gjarë për thot këtë tjetër. Qa kam frikun? Pas, që më mblen i rehatit, po mendoja me zemë. E di se që du të thuash, ma thuaj se e kam dëgjuar, por sështë ajo jam plas. E, jam për plas, oke. Jam për plas, po ato janë tjera, i ka pas mi kesha ime. Zgjoj gjdo në atë, edhe i bëjshin ato bëjnë të mëdha në për trup, edhe nuk janë dhimshme. E di, kjo dhëmë. A, pra të gjëra që... Po, po s'kanë lidhja. Besoni da dhe gjëra që? Kam kalu shoqen ti vetë ngusht. Qërë është? I zonë botën ti. 7 vite që kam shoqe dhe... Qërë është, qërë është? Për to fëqite, për to energjit e tjera. Nuk besoni? Zgjojnë më gjithë. Nuk besoni vëtë? Në trupin si? Me pullat zeza. Jo. Po dhe këte është... Po shoqe i me më burri dhe utë? Më se ka krevati me hekur? Shiko, ka nëllë dhe më po t'jesh lëviz, unë lëviz shumë nga. Që duhet edhe kjo gjohë. Jine në janë, shkëm në bashkë dhe. Unë nuk bëshoj në këtë gjohë. Jo, asun. I shenjë të thotë. Po da. Po pra po, po. Janë ato gjëtë natër. Unë lëviz shumë natër dhe prandaj mund kemë këshu shenja. Unë s'kam pasë një shenja natër. Jo, mu më vjenë, sepse për plasë. Unë për plasë. Unë edhe kërë kam qene lidhur për plasë shak e frikë. Shiko, ka njerës, ka një shokun që e ka kësu, e ka të zhvillua. Ke pas edhe kur je vetëm shenja?
Sigur. Po flasim për këto mbi fuqit, jo, janë këto mbi gjëra, energjia të plotë, da të bëjmë një tjetër njerëz që shohin. Po unë nuk besoj vetëm jam si jam çifti. Po të kam marrë se do të marr pak buk. Po. Jo më kam pas, jam pas shoh punën. Ke çef me dhon me. Ka pas shoh punën, vetëm. Me dhon dilema. Ka pas shoh. Ti ç'beson? Zero. Okej, kemë njerëz që jo, çifte, çifte. Shifte gjithaj si shumë ndot në Chungking, duhet a njësht. A, që shpirë të ragjëra. Për që se s'dua të e them që a punë e punë. Unë kam dhe një person që një punë që me fatë prej, gjithë po më se besoj. Unë ja kam besu kërë e kam fatë me gjithë. Bindje për që e shë që e ime dhe ja shifë shartë të rupin me një zime. Ti duhet i them zemër ke rëshkit pak. Në base edhe kanë rëshkit pak. Të më dhaja vëtë që kanë bërë shumë, po shumë gjurë. Jam nervos vetëm e ty. Mi e fuqirë është të dhe. Sa mirë, o s'pëtallë më vërdi talës. Jo, s'pëtallë. Nuk pëtallë. Aja nuk është mirë, shkoj, e di qa më të rëmi. Më të rëmi se një natë ishim duke pirë në një lokal. Po e mbyllim edhe këtë do njësej, se s'dua t'ja them as nga është, do njësej për shpinë e vetë. Do t'akon dhe shpis. Edhe ishte ora 5, i them unë, qa pa të temë ka përmi, ka gjithë mishin. I them unë, ore të gjoj thashëm, mos ik vetëm i thashëm se shruke gjatë. Me në njëri me vetë e qëshruj do zëgjumi. Për pa një shumë dhe unë nuk jam kur vetë. Unë nuk jam kur vetëm. Që gjërë të gjithme ka, a nuk e në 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 jetonim dyrë gjithë. Po dhe mësajnë gjarje të bujshme që i dim të gjithë. Po se ke shoqën gusht, ti do të të duhet të kam fjetë më jetë. Nuk është natë miso, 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 Ta tira një shofë tha djenë 5 mëgjesi dhe i thash ta një kujdes ku shosh vetëm shpi dhe a i tha Romjetu nuk jam kur vetëm për nëmar e pra, ta pidjen 5 mëgjesi dhe ti që si shfaset e beson sepse është gjindë është janë gjindë por që zhoti me nërë që nuk jo, jo, për ti menduare, për të këshu fare shko, ti kemi aq informacion për gjindë që ta mendojmë ka qëtë dhe edhe me vërdi i tërheqë i tërheqë kur e me e sikur ja e thit gjën. Po kush i të rrezik më shumë? Edhe ta që bën magji. Edhin kush i jo, te magjia nuk beson. Jo, pse? Jo, pse nëse edhe ekziston. Unë kam vërtetuar, e kam vërtetuar, më ka ndodhur mua. Edi kush i tërheq gjithmonë njeriu mirë. Mami në katin e dy shtëpis ka gjetë bez. Edhe beza. Edhe këndon, tu do të fjalë me traumë. Ka njerëz që bëjnë keq. Motër, mami tim i kanë pas dhën, ne jemi një vëlla dhe katër goca pastaj kanë pas dhën makaronat fisit vet që të shtosh fëmit vajza. Ke parasysh intrigat e dikurshme dhe mu më nisën për çunë e dola go. Dgjoj, është një film që është bazohet në histori të vërteta, që është turk, edhe quhet Sicin. Edhe është komplet me histori reale, dalin dhe fotot e njerëzve dhe turqit në tradita paka shumë pshatrat e thella që i bënin të gjëra. Dhe ato filma që kam parë është gjanë 6 seri, 6 filma të ndryshme, që të regojnë histori të vërteta dhe dalin me foto dhe të regojnë se qarë ka ndodhë. Dhe gjithë moni kam bënë njerëzit rreth i vetë, punata, këto, por që ka formulat të cilat trashigohen brez pas brezi dhe këto janë të vërtetume që ka ndodhër. Ato set, tregjërë, qas bërë, qas bërë. A i filmi është i të merë shëmë. Dhe imaginën në Turqi, sot e kësaj dite, është një fshatë që nuk e kanë të rrethuar, edhe nuk e di si e ka emrin, që është aq e mallkuar toka, sa që kush ka shkelur, automatikisht bëhet me kancer. O zot, o bismit. Po, është, edhe është tabela, është rrethume. Dhe është vërtetume me vite. A, ta shë si e shpjegon? Ta shpjegon pas e ka gjyrat të të mërshme, o? Ka energjyra, po. Ka, se të shi. Filmi bazohet në gjyrat vërteta. Ne vetë jemi energji. Shënja njërzore të shlionë energji. Kështu që nuk është... Se ne themi shpesh energji pozitive, ndije energji negative. Po, në këto nivele magjia, pas te jem të etash, unë kam idenë se nuk e dije. Shumë mirë bënë që të fukëshu dhe unë kështu. Êshtë rralë, kjo po, se përse. Nuk e përsoj vërtetën. Jo, jo, po pre, dhe shqyra. Ignoranca abuzon të këto gjëra. Zdo të hapë, dhe fillojnë ato besit. Êshtë të përjetuar. Por që në rase, po këtë rralë, që i ka